Përshëndetje e zonë dhe zotëri, flas drejt për drejt nga studio Infomagazinës Tungla në Kosova. Unë jam Kushtrim Sadiku, do jem me ju gjatë 60 minutave në vazhdim. Do ndjekim zhvillimet kryesore, të paralajmërojmë edhe intervistën e sotme në studio. Ekskluzive, sot në Infomagazin rrëfehet ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Greg Dalloway. Diplomati amerikan flet për bllokadën politike, për rrugdalet e mundshme, si dhe për mundësinë që ai të ndërmjetësojë ndërmjet palëve. Fatmir Lima i thotë se kuvendi dhe qeveria mund të konstituohen gjatë javës tjetër. Këtë deklaratë e shpalosi para medjeve kur prezentoi të ardhurin e ri në nisma Shukri Bujën. Njeriu i pari UEFA-s Aleksandar Çeferi në Kosovë i takoi sot kreun e FFK-s Fadil Vokrin si dhe kryeministrin Isa Mustafa. Fokusi i investimeve të UEFA-s për Kosovën do të jetë infrastruktura sipas tij. Dhe mu me sport të njësi me edicionin e sotëm të Info Magazine Zonë dhe Zotëri është kreu i UEFA-s Aleksandar Çeferi, i cili po qëndron në Kosovë. A i fillimisht nga aeroporti Adem, ndërkomtar Adem Jashari, undal në zyrat e Federatës e Futbolit të Kosovës, ku pati takim me drejtuesit e këti institucion. Më pas vazhdoj të këzyra e kreu ministrit në detyri Isa Mustafa, ku për tem diskutimi me të parin e futbolit ishte infrastruktura në Kosovë. Çeferini bëri vizita e stadiumit të Prishtinës, ku janë duke u kryer punimet në renovimin e tij, ndërsa krejt në fund foli edhe para medjave. Dhe në vazhdim do ndjekim qëndrimet kryesore të njerit të parë të UEFA-s, Aleksandar Çeferin. It's a big pleasure and a great honor for me to be here. Është kënaqësi dhe nder i madh të jem këtu, jo vetëm se Kosova është antare jona, dhe se ju kemi ndihmuar edhe më parë, por edhe për faktin se Fadil Vokrin e ka me këtë madhë. Fadil is a big friend of mine. He was a legendary football player. Ai ka qenë legjendë futbollit, por tani ka shtuar peshë. E kam parë duke luajtur, por tani nuk jam i sigurt nëse është në gjendje të luajë. Not sure if he could still play. And of course UEFA will help you as much as we can. UEFA do të ndihmoj atë sa mundet. Kryesisht duhet ndihmuar në infrastrukturë, pasi ajo nuk është në gjendje të mirë, por është normale, pasi kur e kujtoj Slovenin në vitin 1991, as ne nuk kishim infrastrukturë. 1991 we also didn't have infrastructure. Me sport mbesim edhe më tutje një ekip futbolistik nga Maqedonia, por që përbëhet kryesisht nga futbolistët shqiptarë, sonë të përballet me një gjigant evropian në kuadrë të kualifikimeve për Ligën e Kampionëve. Shkëndija është mysafire e Milanit në San Siro e para kësaj përballet që nisë në orën 20:45 skuadra tetovare ka vazhduar të argëtoj publikun e saj edhe njëherë për mes postimeve në rjetë sociale. Kësaj radhe janë gjithë lojtarët që brenda zhveshtorës luajnë me kokë, njëri pas tjetrit duke futur në fund topin në shport të mbeturinave, pa lën topin të prek në top. Pra është disponimi pozitiv i futbolistëve të skuadrës Shkëndija nga Tetova, e cila sonte zhvillon ndeshjen historike kundër Milanit, pra në San Siro, me fillim në orën 20:45. Lëmë njanë pak sportin për të folur për politikën. Në krye të vëmendjes opinionit publik ka qenë qëndrimi i kreut të nismës për Kosovën Fatmir Limaj, i cili sot të foli para medjeve kur prezentoi të aderuarin e ri në nisma për Kosovën Shukri Buja. Këtu, Fatmir Limaj në plan të parë foli tha se kuvendi dhe qeveria mund konstituohen gjatë javës tjetër, përderisa Shukri Buja ka komentuar zhvillimet lidhur me atë se pse e braktisi Partinë Demokratike të Kosovës për t'ju bashkangjitur subjektin politik nisma për Kosovën. Në vazhdim, propozoj të ndjekim edhe deklaratat e Fatmir Limajt dhe Shukri Bujës. Dhe ne presim që mesa katë kusht të ke sancë parlamentarë dhe të fillohet përfundimisht ndërtimi i sesionit të Kosovës. Dhe në shqyzi rastin, tiftoj gjithë faktorët politik parlamentarë që sa më shpejt me konstruktivitet lecojmë ndërtimin e sesionit të vendit për t'i hapër rrugë pasaj ndërtimit e qeverisë. Shqyqani, konstituimi parlamentit nuk është reflektim shumice, o qështje procedurale. Angazhimi për të krijuar shumica mërëna parlamentit Kosovës vjen në shprehje kur të bëhet fjallë për ndërtimin e qeverisë.
Unë jam optimist që javën e ardhshme Kosova do t'i ketë institucionet të konstituara edhe kuvendin edhe qeverinë e Kosovës. Po tham jam optimist që deri në fund të javës Kosova do ta ketë edhe kuvendin e konstituar edhe qeverinë e krijuar. Pas mbylljes së të gjitha shtigjeve, siç thot Kafka, shtigjet hapen duke ecur, po pas mbylljes së këtyre shtigjeve gjeta një shteg, dha shteg e gjeta të bashkëftarët e mi, të shokët e mi të veprimit të ilegales të mëhershme, të shokët e mi të veprimit të pas luftës dhe po eci bashkë me ta në drejtim të realizimit të synimeve qytetarëve, në veçanti të synimeve programore të nismës. Nuk është rastësi pse ju bashkova nismës, sepse këtu gjeta bashkëpunëtarët e mi, këtu do të veproj bashkë me bashkëpunëtarët e mi, cilët i njoh prej kohësh. Nga ana tjetër, deputeti nga Lëvizja vetëvendosi dhe i nominuari për kryeministri nga kjo parti, Albin Kurti, ka dhënë sakt vendimi i gjykatës kushtetuese i vitit 2014 i ka dhënë Kazbën e Republikës së Kosovës. Kjo pasi sipas tij ky vendvin ekskluzivitetin për të propozuar kandidatin për kryetar kuvendi i takon partisë apo koalicionit të parë të dalë nga zgjedhjet dhe jo atyre që mund ta bëjnë shumicën. Sipas Kurtit, me që koalicioni PAN e ka të drejtën për ta bërë këtë, ata po e përdorin atë për veto duke mos ardhur në seancën plenare për ka shprehë skeptik se ata do të shkojnë aty edhe më 24 gusht. Mtej Kurti ka thënë se sjellja e PAN është mospranim i rezultatit të zgjedhjeve dhe se PDG sipas tij është pishman për votimin e mocionit. Prezidenti i Kosovës Hashim Thaçi në një editorial për të përditshmën prestigjioze gjermane Frankfurter Allgemeine Zeitung ka shkruar për marrëdhëniet dhe dialogun me Serbinë. Thaçi shkruan se Kosova dhe Serbia janë duke dialoguar për më shumë se 6 vjet në patronazhin e Bashkimit Evropian dhe me mbështetjen e fuqishme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës drejt synimit të normalizimit të marrëdhënieve. Ne duhet të pranojmë se hapa të mëdhenja janë bërë në këtë drejtim duke arritur kulmin me nënshkrimin e marrëveshjes së parë mbi parimet e qeverisjes së normalizimit të marrëdhënies ndërmjet të Kosovës dhe Serbisë në vitin 2013. Megjithatë, normalizimi i plotë sipas Thaçit të mbetet një qëllim i paarritur. Sipas tij, dy shtetet dhe popujt aspirojnë që të ndërtojnë një të ardhme më të mirë në një të cilën janë tërësisht të integruar në familjen evropiane, edhe në rastin e Kosovës, edhe në NATO, dhe në një të ardhme ku gëzojnë një standard më të lartë jetesës dhe gjendje të mirëqenies, ndryshe nga realiteti i tanishëm. Shefi i shtetit, ashtu sikur se edhe ai i qeverisë dhe drejtues të partive politike kanë reaguar pas incidentit të mbrëmshëm ku personat panjohur kanë sulmuar gazetarin Parim Olluri dhe bashkëshorten e ti, incidentit që ka ndodhur rreth orës 22 derisa Olluri ishte në shoqëri të gruas se ka konfirmuar një ditë më parë dhe policia, ndërkohë vetë gazetari ka pohuar se nuk ka patur ndonjë zënk me dikë, prandaj nuk i di motivet e sulmit përveç se nëse ai është motivuar nga shkrimet që i ka realizuar së fundmi. Afarist e zyrtar institucional nga ana tjetër u bëm bashkë me një qëllim se si të promovohen investimet e diasporës në Kosovë. Varbresha Shpati në sjell detajet. Kapitalin e fituar për dy dekada në Zvicër erdhi dhe investoi në Kosovë. E për këtë nuk është pishman as pak Ferizaja si Njazi Musliu. Biznesmeni kosovar po thotë se pavarësisht disa vështirësive me kuadrot e kualifikuar, puna në kompaninë që aktualisht numëron 85 punëtor, po shkon si është më smiri. Ne kemi një rini të mirë në Kosovë, mirë po kjo rini nuk është e kvalifikume edhe kësë rini i mungon realisht përvoja e punës ku ne kemi probleme dhe risot i afsojmë ta për trekt punës. Në fakt, këto mungese kanë vrejtur edhe në Ministrinë e Diasporës, ku këtë të ejtë në një panel me zyrtarëve institucional e biznismenve, u diskutua për nxitjen dhe promovimin e investimeve të diasporës në Kosovë. Sigurisht është dhe njëra nga këto, ta them shtylla kur trajtohet, i ka problematikat e veta edhe du trajtohet në mënyrë të veçantë. Për shembull, për remitencat, edhe në planin teorik, edhe kudo në botë nuk është e lehtë që remitencat të kthehen në investime. Ndërkësh një prej arsyeve kryesore pse bashkëdhëtarët investojnë në vendlindje, u tha të jetë lidhja emocionale që këta të fundit kanë me këtë vend. Lidhjet emocionale me vendlindjen dhe aspekti social-ekonomik ka qenë ai që ka ndikuar më shumë te.
Por kur panelistët nga jashtë shfaqen problemet me të cilat ata ballafaqohen kur nisin një veprimtari në vendlindje, situata sikur u nxe mes tyre dhe ministrit në detyrë. Energjia nuk është rregulluar për biznes. Unë e kete përmenda, nuk e përmenda sorte tokëve. Në ndërkohë, si përfundim prej kësaj konference, doli se investimi remitencave direkte në biznes krijon vende të reja të punës dhe zhvillim ekonomik, e që në Kosovë vetëm për një vit të hyrat nga to kapin shifrën e mbi 700 milion eurove. Po ashtu u kërkua që çdo qeveri të ketë për prioritet investitorët nga diaspora, pasi që ata luajnë një rol të madh në investime direkte në industri, tregti dhe bujqësi. Është lëvizja vetëvendosje cila ka konfirmuar kandidatin për kryetar të Prizrenit, ai do të jetë deputeti i zgjedhur Mytajer Hasku. Ka konfirmimi ka ardhur nëpërmjet rrjetit social në Facebook. Sipas një njoftimi, Hasku ka marrë përkrahje më të madhe të antarësisë së Prizrenit dhe se vetëvendosi beson se me të fitoria e kësaj partie është e garantuar dhe është shumë afër kur janë referuar aktivistëve dhe simpatizuesve të kësaj lëvizje. Në lajmet nga arena ndërkombëtare veçëm informacioni se Arabia Saudite ka thënë se do të hapë kufit me Katarin për të mirëpritur besimtarët nga vendet e xhirit arab për të marrë pjesë në pelerinazhin e si vjetëm të haxhit përmes një deklarate nga agjencia zyrtare saudite. Lajmet vështën se kufiri në Salva do të hapët për qytetarët e Katarit duke u mundësuar pjesëmarrje në pelerinazh dhe mund të kalojnë në këtë vend pa patur ndonjë leje të veçantë. Ky lajm ka ardhur pas një takimi që është mbajtur me trashëgimtarin e fronit të Arabisë Saudite dhe sheikun e Katarit. Katari ka akuzuar sauditët për politizim të haxhit duke shprehur shqetësime rreth pengesave që po hasin banorët e tij për çën pjesë e pelegrinazhit të si vjetëm. Në një zhvillim tjetër, kryetari i partisë së djathtë One Nation në Australi, Pauline Hanson, ka tronditur senatin pasi është shfaqur e veshur me burka atje. Senatoria e Queensland, e cila ka kundërshtuar hapur vendosjen e burkës, ka ardhur në parlament me veshjen islame, duke i drejtuar senatit. Hanson bëri thirrje që qeveria të ndalonte vendosjen e burkës që mbulon të gjithë fytyrën. Ky veprim i saj ka shkaktuar zemrim. E anëtarë të qeverisë kanë dënuar veprimin e saj duke këshilluar dhe paralajmëruar atë që të mos ndërmarrë veprime kundër grupeve fetare. Thirrja e saj për ndalimin e veshjes do të debatohet të enten në Senat. Në një deklaratë në internet, ajo tha se nevoja për të ndaluar veshjet që mbulojnë të gjithë fytyrën në publik është një çështje e rëndësishme me të cilat ballafaqohet Australia moderne, siç ka raportuar kështu televizioni britanik BBC. Është koha të shkputemi zonja dhe zotëri nga rrjeta e informacionit për paralajmëruar edhe një herë intervistën ekskluzive që do e realizojmë sot në studion në Infomagazinës me zotin Greg Delaway, ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë. Me zotin Delaway kemi diskutuar rreth situatës më aktuale politike, rreth bllokadës që po zgjat rreth 2 muaj, ndërkohë ai ka folur edhe për mundësinë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës të ndërmjetësojnë në një krizë të mundshme ose një blokadë të mundshme institucionale. Delaway flet edhe për liderët dhe të nominuarit për kryeministra nga njëra dhe tjetra palë, për derisa ai flet edhe për situatën e krijuar në kuvendin e Kosovës, por edhe marrëdhëniet ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit, ku në fokus të veçantë vendoset dialogu i ndërmjetësuar në Bruksel. Gjithçka pas spotit publicitar zonja zotri, ju rikujtoj se intervistën mund ta ndiqni në webfaqen, në fakt në faqen zyrtare të Facebookut të Infomagazinës në Klan Kosovës, si dhe në faqen zyrtare të Ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës këtu në Kosovë. Spotet publicitare rikthehemi pas pak. Zona zotri, kanë kaluar rreth 2 muaj që kur Kosova ka përfunduar zgjedhjet e fundit parlamentare. Dhe që nga kjo periudhë kohore, Kosova nuk ka arritur të krijojë institucionet që duhet të derivojnë nga zgjedhjet e 11 qershorit. Përgjatë kësaj periudhe kohore, gjithçka çfarë audienca kosovare ka dëgjuar është akuzat nga njëra dhe tjetra palë politike për një blokadë institucionale. Problemi qëndron tek numrat, por edhe tek komunikimi politik. Zona zotri,
Union Vendin e duhur sot do zhvilloj një intervist me zotin Greg Delaware, ambasadorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, për të parë qëndrimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, për të parë qëndrimin e Washingtonit, karshi situatës së fundit politike të krijuar në vend. Andaj përgjatë kësaj periudhe kohore, përgjatë këtyre 20 minutave ose më shumë, do të tentojmë të japim përgjigje ose të marrim qëndrimin e zotit Delaware karshi gjithë situatës së fundit të krijuar në Kosovë. Kosovë. Ambasador Delaware, mirë se erdhe në studion e Infomagazinës, mirë se erdhe në Klan Kosova. Thank you, Kushtrim. It's great to be back with you. Kushtrim, jam mirë që jam përsërisht me juve. Në para se të nisim intervistën për të folur për situatën politike, jeta e njerëzit është pa asnjë diskutim më e rëndësishme. Një ditë më parë opinioni publik kosovar, zoti ambasador, u shokua nga zhvillimet që ndodhën një paradite e një nëmbrëmje. Sulmi që u zhvillua ndaj Sokol Zogajt, ushtruesit të detyrës ose drejtorit të burgjeve të Kosovës, e më pastaj edhe ndaj gazetarit Parim Olluri, ka shqetësuar goxha shumë në një masë të madhe opinionin publik në Kosovë, si e papritur një zhvillim që ndodhi një ditë më parë, pra në dy sekuenca të ndara. Si keni parë këto? Well, thank you for bringing that up. Faleminderit që ngritit këtë çështje. Se natyrisht që i dënoi të dy sulmet edhe kundër gazetarëve të Insiderit edhe kundër ushtruesit të drejtorit së drejtorit të shërbimit korrektues. Vdhuna nuk duhet të jetë pjesë e jetës politike të Kosovës. Kosova ka pasur mjaft dhunë, njerëzit janë të ju mjafton gjithë ajo dhunë që ka qenë edhe drejt të gjithë kosovarët kanë të drejtë edhe meritojnë që të jetojnë të lirë, pa dhunë, pa qofshin ata zyrtar politik, shërbyes publik, gazetar. Por këto dy sulme janë kundër sundimit të ligjit dhe kur të tjetrën ka të bëjë kundër lirisë medjave. Dhe natyrisht unë i mbështes të dyat shumë, edhe sundimin e ligjit edhe lirin e medjave në Kosovë dhe kudo në përvot dhe i dënoj shumë ashpër. Zotë ambasador, si e vlerësoni situatën aktuale politike në vend kur flasim për zhvillimet të fundit? Që nga zgjedhjet e 11 qershorit u bën 2 muaj që Kosova ka ngecur për sa i takon krijimit të institucioneve pra kuvendit dhe qeverisë. Si e shihni gjitha këto zhvillimet të kësaj periudhe kohore? Well, I think mendoj se vunesa i kushton Kosovës politikisht, ekonomikisht dhe në aspektin ndërkombëtar. Më duhet t'ua përkujtoj deputetëve të gjithëve se janë zgjedhur për të qenë shërbyes publik, ata punojnë për popullin. Dhe mendoj se atyre ata duhet që të gjejnë mënyrën për të gjetur një lloj kompromisi për krijimin e institucioneve të Kosovës. Nuk janë zgjedhur që të rrinë në Prishtinë dhe që të fjalosen kot, apo edhe më e keqja që të mos dalin fare në punë në kuvend. Mendoj se është thelbësore që kuvendi të formohet, qeveria të formohet, ashtu që këta zyrtar të zgjedhur të ndihmojnë në zgjidhjen e problemeve kritike me të cilat Kosova përballet sot. Zotë Delaware, në një moment qytetarët e Kosovës në kuvend të Kosovës kanë parë se asnjëra nga palët nuk i ka numrat e nevojshëm. Pra gjithçka ka qenë e barabartë 60-60 përsa i takon zgjedhjes së kryekuvendarit, natyrisht si shumicë e nevojshme që e kërkon kushtetuta e vendit. Cila është rrugdalja në një situatë kur gjithçka duket të jetë e barabartë, po e quaj kështu aktualisht nëse i referohemi qëndrimeve politike? Nuk më takon mua si i huaj që ti udhëzoj kosovarët se çka do të bëjnë apo të marrin vendime të cilat duhet të miren nga vetë qytetarët kosovarë. Janë bërë 9 vjetë, pse ku Republika Kosovës ka shpallur pavarësi dhe tashti duhet që të jetë vetë pa ndimë. Edhe i takon zyrtarëve kosovarë që të hap, që të bëjnë kompromisin e domosdoshëm për të qeveri, për të formuar qeverin dhe për të konstituar kuvendin dhe për të marrë vendimet e rëndësishme të cilat do të kenë ndikim të vërtet në jetën e qytetarëve të Kosovës. Nuk më takon mua që ta bëj këtë. Këtë duhet ta bëjnë politikanët kosovar që vetë i marrin vendimet e tyre të vështira, të rëndësishme dhe ti marrin edhe përgjegjësitë për ato vendime të cilat i marrin.
Megjithatë, qëndrimi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës është i rëndësishëm për Kosovën, duke e ditur se marrëdhëniet janë shumë të ngushta dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qenë një mbështetës dhe përkrahas vazhdimisht i shtetësisë Kosovës dhe natyrisht edhe i zhvillimit të Kosovës. Por kur jemi tek situata politike, ambasador, më duhet t'ju pyes në fakt se kush e ka me drejt nga këto dy qëndrime që janë totalisht polarizuese, ata që thonë se janë fitues të zgjedhjeve, apo tjetra palë që po thirret në një shumicë shqiptare në kuvendin e Kosovës. Këto janë dy interpretimet që janë dëgjuar edhe po vazhdojnë të dëgjohen vazhdimisht, jo vetëm në kuvend dhe jashtë tij, por edhe për studio televizive. It's not really up to me. Nuk më takon mua një mend që t'ja jap ta fajsoj dikën për mund pa mundësinë e që gjërat të ecin përpara deri tash. Qytetarët e Kosovës po dëmtohen nga ky ngërç, nga ky vend qëndrim politikisht, ekonomikisht, në aspektin ndërkombëtar e përmendur më herët, dhe ju takon deputetëve, 120 deputetëve të kuvendit që të gjejnë mënyrën se si të bëjnë përparim, dhe ju takon deputetëve që ta kuptojnë se kanë obligim që interesat e vendit të jenë në vend të parë dhe të marrin vendime për të mirën e vendit të tyre, e qytetarëve të vendit të tyre. Por nëse situata politike, zoti ambasador, vazhdon të jetë tek tillë, siç është, për arsye se ndoshta pa kush e ka pritur një gjë të tillë, a mund të pritet se Shtetet e Bashkuara të Amerikës mund të jenë ndërmjetësues, po e quaj kështu, të një zgjidhje të ndërmjetme, me që edhe ju po e përmendni si kompromisin, si një zgjidhje që është e mundshme në një situatë të tillë politike, ose ndonjë kompromisi tjetër, siç pati ndodhur në vitin 2011, atë botë kur kishim presidentin Yahya Aga si produkt të atij kompromisi. Nuk do të bëj marrë vendimet të cilat duhet të miren nga qytetarët e Kosovarë. Si që thash, bicikleta është pa ndihmes dhe matematika është e qartë. I kemi pothuaj se tri grupe, një të tretën që e kanë një të tretën e deputetve në kuvend, natyrisht që duhet të bëhet ndo një farloj kompromisi nga dikusha më shumë. Nuk do t'ju them atyre njerëzve që të bëjnë, ata duhet të gjenë vetë mënyrën për të vë interesat e vendit në fillim dhe që ti të vazhdojnë për zgjidhjen e problemeve me të cilat përballen qytetarët kosovarë. Zoti ambasador, a jeni gatshëm të takonit paktën, të konsultoheni me ta, apo po e quaj përgjatë kësaj kohe keni arritur ose keni pasur komunikim me njërin ose tjetrin palë? Jam takuar me politikanët të gjitha grupeve. Kjo është pjesë e punës ime si diplomat. Do të vazhdoj të bëj të njëjtën gjë. Për çdo person që takojm, ja them pak a shumë të njëjta gjë që ja them edhe juve. Nuk do t'ju them me këtë merrni, të bëni ujdi, të merrni veshje, po do t'ju nxjesh që të bëni marrveshje. Sepse bota nuk ulet me një vend edhe që të pres që Kosova të ecë përpara. Kosova bota po ecë përpara dhe Kosova vetë duhet të ecë përpara, prandaj politikanët duhet të marrin bëjnë ndonjë marrëveshje. Kërëmi të këshvillimet e fundi ka patur edhe paralajmërime, qoftë nga zoti Pacolli për një qeveri gjithë përfshirë, se gjithë shkat, duke si kur një levizje e vogël është për të gjetur një zgjidhje, për t'i bërë bashkë, po e quaj kështu këto tri palë që i përmendët ju si të ndara, si të polarizuara me qëndrime politika. Janë këto shenja, po e quaj kështu pozitive, se mund gjendet një farë zgjidhje ndërmjetme. Nuk jam në gjendje më të mirë për ta interpretuar këtë se sa ju dhe kolegët tuaj në media. Me siguri jam e kam më keq i interpretuar këtë gjëra. Por me gjithat, më vjen mirë që ka diskutime që njerëzit po flasin për zgjedhjet e mundshme. A do të bëhen dhe ato zgjedhje? Shpresoj. Nuk më takon mua që të vlerësoj a kjo biseda, ajo bisedë po na qanë në një mënyrë apo të një tjetër, në një rrugë dalë. Por ajo, çfarë qytetarët e Kosovës, zoti Dellavi, kanë parë në kuvendin e Kosovës, është një fjalor i rënduar, i jashpërsuar, kur në qendër të fokusit ndërmjet partive politike ka qenë prezenca ose roli i listës serbska. Shpeshherë janë dëgjuar akuzat të ashpra, po që këtë nga subjektet politike shqiptare për rolin e tyre si përfaqësues të Beogradit në Kosovë. Si e shihni këtë debat në kuvendin e Kosovës, shumë kush edhe e ka përmendur se ka patur edhe nuanca nacionaliste në këtë debat. Well,
Pritjet e mia për deputetët e listës serbe janë të njëjta si ato të gjithë deputetëve të tjerë. Pres që ata të punojnë për të mirën e votuesve kosovar që I kanë zgjedhur. Dhe kam kaluar shumë kohë me komunitetet pakica, përfshirë edhe serbët, dhe e di, serbët e Kosovës dhe e di që brengat e tyre janë të njëjta si ato të kosovarve, shqiptarve kosovar. Papunësia, sundimi I ligjit, mundësia për të udhëtuar lirisht në Evropë, dhe këto janë të përbashkëta të gjithë qytetarëve të Kosovë. Prandaj, kur të konstituohet kuvendi, pres që deputetët serbë të kuvendit të Kosovës të jenë në kuvend çdo ditë që të punojnë për disa prej këtyre çështjeve të cilat I bëjnë bashkë të gjitha komunitetet kosovare për të arritur përparim për vendin. Por ju inkurajoni përfaqësuesit e listës serbe që të punojnë për të mirën e qytetarëve dhe për të mirën e shtetit të Kosovës, apo jo? I nxis të gjithë deputetët pa marrë parasysh prej cilit grup etnik janë që të punojnë për të mirën e qytetarëve kosovar, sepse janë gjithë ata çështje të cilat I bashkojnë më shumë se sa që I ndajnë. Kë debati politike dhe situata politike që erdhi nga zgjedhjet e 11 qershorit, zoti ambasador, do dua t'ju pyes në fakt edhe për rolin e liderve politik të nominuarve për kryeminist. Cili është opinioni juaj për Ramush Haradinaj si kandidat për kryeminist dhe rinjëri të koalicion, pra I panit në një situatë të tillë, dhe çfarë mendoni për Albin Kurtin e lëvizjes vetëvendosje me të cilën ambasada amerikane më herët nuk ka patur shumë komunikim, ndoshta nuk ka patur fare, tani shihet disa takime që po zhvillohen, të paktën konsultative nga ajo çfarë kemi parë në media. Cili është opinioni për këta dy kandidatë? My opinion is I'm a foreigner and a diplomat. Mendimi im si huaj dhe si diplomat nuk është I përshtatshëm për të komentuar për politikanët kosovar. Si që thash, jam takuar me përfaqësuesit e çdo partie politike të cilët përfaqësohen në kuvend dhe ekipi im dhe unë do të vazhdojmë ta bëjmë këtë sepse kjo është detyra jonë si diplomat që të shohim kush ka ndikim në një vend, po e bëjmë edhe këtu në këtë vend do të vazhdojmë ta bëjmë. Të njëjtën gjë të sigurojmë që cilat janë prioritetet e qeverisë amerikane për Kosovën dhe për marrëdhënien tonë ndërmjet këtyre dy shteteve, pa marrë parasysh për cilës parti vinë dhe a pajtohen me ne apo jo. E kuptoj qëndrimin si një diplomat, si një përfaqësues, si një shteti ndërkombëtar, por kur jemi tek zhvillimet ose raporti me vetëvendosjen, a ka ndryshuar diçka në kuadër të komunikimit ndërmjet ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe lëvizjes vetëvendosjes? Më herët nuk ka patur komunikim ndërmjet, ose ka qenë komunikimi në nivelin më të ulët, po e quaj kështu, zoti Dellavi. Cili është komenti juaj? Ambasada ime ka qenë në lidhje në me të gjitha partitë politike të kuvendit, që shkam qenë që unë jam takuar personalisht me përfaqësuesit e të gjitha partive politike të cilat janë zgjedhur në kuvendin e ri dhe do të vazhdojmë ta bëjmë të njëjtën gjë. Nuk do ta bëjmë ndonjë vlerësim për juve që ka mendoj për ndonjë parti të caktuar politike apo për ndonjë tjetër. Po e kuptoni insistimin tim, natyrisht si detyrë e një gazetari, apo jo. Në rregull, e kuptoj që dëshironi të mbani qëndrimin natyrisht si ambasador për gjithë subjektet politike dhe dëshironi të vendosni një standard për gjithë pavarësisht se cilit tabor i takojnë. Por, zoti Dellavi, kur ju pyes juve dhe kur e marë qëndrimin e Washingtonit zyrtarës e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, cilat janë parametrat me cilat qytetari I Kosovës do ishte I përfaqësuar në institucione në mënyrën më të mirë? Cilat do duhej të ishte fokusi I një ekzekutivi të ri në vend? Demarkacioni, asociacioni, sigurimet shëndetësore, investimet e huaja, fokus më I madh në arsim, ekonomi, cila do duhej të ishte qeveria e re e Kosovës, cilën e meritojnë qytetarët. I kam disa reagime lidhur me këtë. Mendoj se prioriteti im kryesor është reforma e sundimit të ligjit. Mendoj
se mungesa e përparimit në sundimin e ligjit po e man Kosovën prapa politikisht në rrugëtimin e saj drejt Evropës si dhe në aspektin ekonomik. Prandaj reforma e sundimit të ligjit është çështja më e rëndësishme për mua sa i përket Kosovës. Por çështjet e tjera që i përmendët ju janë po ashtu të rëndësishme. Personalisht isha i zgënjuar që edukimi nuk kishte çështja kryesore në zgjedhjet e tanishme, sepse mendoj se është tepër e rëndësishme për të ardhmen e Kosovës që fëmijët arsimohen të edukohen siç duhet. Natyrisht marrëdhëniet me fqinjë, dialogu me Serbinë, të gjitha këto çështje janë tepër të rëndësishme për të ardhmen e Kosovës. Dhe kërkon nga deputetët që të shkojnë në zyrë, që të punojnë për këto çështje. Sa përket çfarë njerëzish, mendoj se është pyetje po ashtu shumë e rëndësishme, sepse jo vetëm që po flasim për politikanët që zgjedhën, por po ashtu edhe që ata caktohen në zyrë, në pozita të larta si ministra, sekretar të përgjithshëm të çështjeve të tilla. Mendoj se është shumë e rëndësishme që të gjithë zyrtarët e lartë publik të Kosovës, pa marrë parasysh janë të zgjedhur apo të caktuar, të kenë interesat e vendit të parë, të jenë të ndershme dhe të kenë ekspertizë në fushën në të cilën punojnë. Në këtë mënyrë ata mund ta bëjnë punën më të mirë për përparim të qytetarëve të Kosovës. Një segment tjetër është zhvillimi ekonomik. Zotë janë bazdori, ju e keni përmendur vazhdimisht, dhe sikur zhvillimi ekonomik kam betër temë terciale, s'po e quaja sekundare, kështu, në komunikimin politik në vend. Kanë munguar investimet e huaja, problemi i punësimit në vend, problemi i prodhimit vendor, varshmëria nga prodhimet që vinë nga vendet me cilat Kosova nuk ka raporte të mira. Cili është adresimi juaj përsa i tekon zhvillimit ekonomik dhe një qeveri e tarshme, kushdo që dhe e bëj, dhe duaj në fakt të ta kishtë në fokus? Rritja, shkala rritjes prej 3.5% që të cilën Kosovë do të ketë këtë vit, do të ishte shkëlqyshme në vendin tip apo në vendet e Evropës përëndimore, por kjo nuk mjafton për t'i absorbuar të gjithë fëqin punëtore që del nga shkollat e mesme dhe nga kolegjet gjdo vit. Prandaj, rritja ekonomike duhet të vazhdoj të shtohet edhe më tej për të përmërsuar çështjen e problemit të papunësisë, sepse e dini se është rreth 30%, por për të rinjtë është rreth 60%, dhe këto janë shifra tepër shkurajuese për çdo njeri i cili hyn në tregun e punës. Prandaj, më duhet t'i kthehem sërish pikave kryesore, sundimit të ligjit, mënyra se si i formoni, i keni më shumë vende të reja të punës është që bizneset të krijojnë vende të punës, investimet të reja, duke zgjeruar bizneset e tyra, e si arrini këto investime, është që të keni sundim të ligjit ashtu që investitorit ta din që nuk e kanë, nuk duhet pa tjetër që ti paguajnë dikën për të marrë lejet për ndërtim të aria, apo për diçka tjetër, dhe nëse kanë ndonjë qështje, ndonjë kontekst, atër mund të shkojnë në gjukata dhe t'i zgjidhin ato. Problemet në sundimin e ligjit po e mbajnë Kosovën prapa edhe nga në aspektin ekonomik. Naturisht, duhet e kemi edhe qështjen e edukimit, sepse duhet t'i stërvitni të rinjt që të kenë mundësi që t'i marin atë përsi për punët, vendet e punës të cilat janë tashme. Kemi gjithë këtë numër të papunëve në Kosovë, por në anën tjetër kemi edhe vendet të caktuara të punës të cilat nuk mbushën, sepse e kemi një lloj shpërputhje në mes të shkatësive të tregu të punës dhe çka kërkon biznesi dhe tregu afarist. Pra, duhet të përbëhet përmirësimi edukimit, jo vetëm sa i përket matematikës e leximit e gjërave të tjera, por të ketë edukim të tillë i cili do t'i ndihmojë të rinjve që të punësohen dhe që të kenë këto shkatësi profesionale, teknologjia informative për shembull, gjërat e ngjashme. Kosova ka shumë përparësi, gjithë këta të rinj flasin gjuhë të ndryshme të huaja dhe kjo mund të jetë një aset shumë i madh në tregun e punës, por duhet që të sigurohen që këta të rinj të ketë në shkatësit të cilat ju duhen punëdhënësve, dhe këtyre punëdhënësve duhet t'ju ndihmoni duke të pasur korniza të caktuara, të rregulluara, ku ata mund të presin edhe nga niveli qendror dhe nga lokal i qeverisjes që të qartësojnë çështjet e papritura nëse për shembull kanë ndonjë problem për të krijuar biznes.
Të duat të ndërlidhem tek sundimi i ligjit, zoti ambasador, me që ju e theksoni se është ka një rol të jashtëzakonshëm, edhe përse takon zhvillimit gjithpashëm të shoqërisë. Kemi tek sundimi i ligjit ka deputet të kuvendit të Kosovës, por edhe zyrtar të tjerë cilë kanë problem me ligjin në fakt, ose kanë akt akuzat ngritur, ose kanë problem në njërën ose në tjetërën formë me gjykatën. Cili është opinioni juaj për këta zyrtarë, fakt që kanë problem me ligjin dhe që shërbejnë në institucionet, qoftë në nivelin qendror, po e quaj kuvend, qeveri, ose në nivelin lokal? Well, I'm not going to talk about it. Nuk do të flas për ndonjë individ të caktuar me emër, por do ta them se barazia, drejtësia e barabartë është thelb i demokracisë dhe Kosova duhet ta përmirësoj këtë dëshpërimisht. Mendoj se që të gjithë e dim se shumë politikanë prej partive të ndryshme nuk ndëshkohen. Dhe kjo është shumë shkurajuese për qytetarët të Kosovës dhe është shkurajuese për vendet e tjera që duan që Kosova të arrijë për parim. Mendoj se kjo pandyshkueshmëria e politikanëve dëshpërimisht duhet që të përfundoj. Kosova duhet të jetoj në bazë të vlerave të klubeve të cilat dëshirojnë të ju bashkohet. Shumë njerëz thonë që Kosova duhet të jetë në Bashkimin Evropian e NATO dhe ne natyrisht i mbështesim këto aspirata, por nuk mund të arrini atje nëse nuk jetoni në bazë të vlerave të atyre vendeve dhe pandyshkueshmëria e politikanëve është problem kyç që duhet të zgjidhet. Më duhet ti ka shumë vende ku mund të shihni ku dëgjeni zgjidhje, por prokurorët, gjyqtarët, ata duhet që ti tua caktojnë të njëjtat standarde si çdo personi tjetër në rrugë. Të gjithë duhet të përballen me të njëjtën lloj të drejtësisë. Zoti ambasador, do dua të flas shumë shkurtimisht për një çështje që e çoi vendin në zgjedhje të parakoshme, të paktën sipas interpretimit të zyrtarëve politikë. Edhe ju folët më herët për demarkacionin e kufirit me malin e zi, folët edhe e përmendët edhe asociacionin e komunave me shumicë serbe. Këtu ka qenë një temë edhe krijimi i ushtrisë. A janë çështje primare të cilat do duhet i bënte një qeveri e re e Kosovës? Këto janë çështje. Çështjet që janë të rëndësishme për mua janë çështjet që e çojnë Kosovën përpara drejt për Brukselit, drejt Evropës. Udhëtimi i lirë pa viza për qytetarët kosovar varet nga çështja e kufirit, marrëveshja e kufirit me malin e zi. Mendoj se kjo është e drejtë dhe me të vërtetë përfaqëson kufirin i cili ekziston në ndërmjet Kosovës dhe malit të zi prej vitit 1971 të paktën. Dialogu me Serbinë është i rëndësishëm për të dy vendet. Dhe ky përparim po ashtu duhet të bëhet. Pra, sundimi i ligjit, fola, ndoshta vetë kam folur pak shumë deri tash. Por janë edhe çështjet e tjera të rëndësishme që janë të rëndësishme për Kosovën, por nuk janë çështjet e mia. Ne nuk punojmë për çështjet e arsimit këtu, jo pse nuk është e rëndësishme, por për shkak se duhet të përqendrojmë përpjekjet tona në gjërat të cilat mund të nxisim ndryshimin apo mund të bëjmë ndryshim. Unë jam prind, kam dy fëmijë dhe po të isha prind kosovar, për mua arsimi do të ishte një prej tre çështjeve kryesore. Nëse e shihni rezultatin e PISA-s të OECD-s, a shihni që nga 373 vende Kosova ka qenë shumë keq dhe ky është lajm i keq. Nuk do t'ju them politikanëve kosovarë gjithçka që duhet të jetë e rëndësishme për ta, natyrisht se ata duhet të marrin vetë vendimet e tyre për këtë, por janë shumë çështje të rëndësishme dhe për këtë arsye është me rëndësi që kuvendi të konstituohet sa më shpejt që është e mundur në mënyrë që njerëzit të punojnë për këto çështje. Asnjëra prej këtyre çështjeve nuk është e lehtë, por nëse s'ja filloni as do t'i përfundoni. Qytetet Bashkuara të Amerikës kanë qenë suportues të dialogut ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit që nga fillimi
e deri tani, ndonëse nuk kam patur një rol të drejtë për drejtë dhe rolin e ka patur Bashkimi Evropian në Bruxelles. Dhe kur jemi tek blokada politike që po e shohim aktualisht zoti ambasador, sa ka gjatë rrezikohet dialogu me Serbinë dhe si mendoni ju se do duhet të vazhdojë ky dialog? A ka një deadline po e quaj kështu kur dialogu duhet të përfundojë dhe me çfarë epilogu sipas qëndrimit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës do duhet të ishte i përfunduar ky dialog? You're absolutely right. We keni plotësisht të drejtë, e mbështesim dialogun sepse ka sjell përfitime pozitive për Kosovën, si për shembull integrimi i policëve i policisë Kosovës, suvereniteti i gjeruar në të i Kosovës në të gjitha qytetet, në të gjitha territoret edhe vet komunat me shumicë nga pakicat shohin drejt Prishtinës për çështjet e buxhetit, pastaj kemi pasur edhe zgjedhje të cilat ishin tash në qershor ku janë mbajtur në tërë vendin në mënyrë kogja të drejtë, të ferë. Të gjitha këto çështje në një farë mënyre dalin prej dialogut, po ashtu edhe mbledhja e tarifave doganore në kufirin në veri. Pra të gjitha këto kanë ndihmuar Kosovën dhe sovranitetin e Kosovës. Absolutisht, mendoj se duhet të vazhdoj. Janë çështje të cilat do të dalin edhe tutje, që do të përmirësonin jetën në të dy anët e kufirit të Kosovës dhe të Serbisë, dhe janë çështje që mund të do të mund të diskutoheshin për të dy vendet që ato të shkojnë të bëjnë përparim drejt aspiratave të tyre për antarësim në Bashkimin Evropian. Dialogu i vazhdueshëm do të jetë selbësor. Vendi i fundit, normalizim, pika fundit, normalizimi marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, ne e mbështesim këtë dhe jemi të gatshëm që ta mbështesim BE-n përderisa të arrijë të përpiqet të arrijë përparim në këto çështje. Një ditë më parë në New York pati shqetësime nga përfaqësuesit e Serbisë dhe të Kosovës, mu për epilogun e këtij dialogu. Shqetësime nga njëra anë se nuk ka patur rezultat të prodhuar në periudhën e fundit 4-5 vjeçar, nëse i referohem zotit Dačić. Edhe këtu në Kosovë kemi dëgjuar shpeshherë shqetësime se ky dialog nuk ka prodhuar një normalizim të vërtet ndërmjet marrëdhënieve Kosovë-Serbi. Mendoni se duhet të ridizajnohet një dialog i tillë ose a mendoni se Shtetet e Bashkuara të Amerikës duhet të ketë një rol më të madh në këtë dialog, siç e kanë kërkuar shpeshherë shumë politikanë nga Kosova? Dialogu ju takon Kosovës dhe Serbisë, BE-ja po e lehtëson, kurse Shtetet e Bashkuara e mbështesin. Si saktësisht është i formatizuar, pra valet nga Kosova dhe Serbia, që ato vetë ta gjenë njërën. Shtetet e Bashkuara kanë qenë shumë të përfshira në lehtësimin e diskutimeve, marrëveshjeve dhe do të vazhdojmë të bëjmë këtë të njëjtën gjë. Por, nuk mund të marrë një qëndrim se si duhet të duket dialogu i ardhshëm. Nuk është vendi im që ta bëjmë një qëndrim. Megjithatë, e mbështesë. Sigurisht. Si e shihni integrimin e komunitetit sërb në Kosovë, zoti ambasador? Nuk flasim vetëm për institucione, por për integrimin e gjithëmbarshëm në shoqëri, komunikimin ndërmjet komuniteteve në Kosovë. It is making progress. It is improving. Po përmirësohet, ka përparim, nuk është perfekt natyrisht. Definitely. Që jo, por përfundimisht mendoj se gjërat janë më mirë se sa që ishin para disa viteve. Ndoshta nuk janë në trend të vazhdueshëm të përmirësimit, por trendi është pozitiv. Njerëzit para disa javë ose BE-ja kishte një projekt në bulevardin në Nëna Tereza, karavani i dialogut apo disi kështu quhej, dhe ata sollën disa deputet nga kuvendi Serbisë për të folur me njerëz këtu, dhe të gjithë mund të afroheshin dhe të bisedonin me ta, dhe ne bëra një gjë të tillë, kështu që po flisja me ishin disa të ri, po ashtu nga Serbia që kishin ardhur bashkë me këta deputet nga kuvendi Serbisë, po isha
isha duke biseduar me ta dhe disa prej tyre na than që njerëzit kanë pasur shqetësime se do duhet që të vishin këtu që të edhe që të flisnin në gjuhën serbe sepse mund të ndodhte diçka keqe. Por e kam parë që është Prishtina si çdo vend tjetër ku njerëzit janë miqësor. Nuk kanë Albanian common, they could probably speak in English. Dhe nëse nuk e njihnin gjuhën shqipe apo serbe mund të flisnin në gjuhën angleze. Ky është simbol i përparimit që është bërë këtu në Kosovë në gjatë disa viteve të fundit. Nuk është problem i për që pakicat apo shumicat të bisedon ndërmjet vetë, nëse natyrisht nëse gjejnë gjuhë të përbashkët, dhe që pakicat mund të vinë këtu në Prishtinë dhe të flasin në gjuhën e tyre dhe askush nuk i pengon. I shoh që njerëzit punojnë bashkërisht, isha pas disa kohë para një muaji në Shtërpce, një projekt të USAID-it, ku gratë rrisin barna medicinale dhe për produkte kozmetike. Dhe i rrisin këto lule të llojeve të ndryshme, të cilat i pastaj i mbledhin, i thajnë dhe i shesin shumicën e rasteve në Gjermani. Edhe ka një biznes të vogël shumë të begatshëm të lulëzon dhe ishte shumë etnik, disa ishin shqiptare, disa serbe, disa bashkënjake të Kosovës, të gjitha punonin bashkërisht në mënyrë dhe kishin po ashtu që të bashkërisht që të merreshin edhe me çështjet e blerësve nga jashtë, por ato punonin bashkë. Shoh edhe shembuj të tillë në përkrejt Kosovën. Pra, marrëdhëniet ndërmjet komuniteteve po bëjnë përparim, por dhe duhet që të vazhdojnë që të bëjnë përparim dhe jam optimist se të po shkojnë në rrugën e duhur. Por krahas këtyre iniciativave të mira që po i përmendni pozitive natyrisht për komunikimin ndërmjet komuniteteve ka patur edhe deklarata shembull një nismë me presidentin serb Vučić në fakt për një dialog brendshëm serbi rreth realitetit të ri në Kosovë. Si sheni këtë nismë të Vučićit, por si sheni paralajmërimet e politikanëve të tjerë që flasin ende për ndarje territoresh, për bashkim, për ndarjen e Kosovës ndërmjet Serbisë dhe Shqipërisë si ide që kanë variuar në po e quaj kështu në 20 vjeçarin e fundit këtu në Kosovë. Cili është komenti juaj? I don't know exactly what President Vučić has in mind at this point, but I'm certainly optimistic here. I'm optimist që dëgjoj njerëzit duke folur për parimin, për kompromisin, për marrjen e vendimeve të vështira. Kjo është pozitive. Për dialogun e mbrëmshëm është e mirë, çka do të ndalë prej tij, nuk e di. Jam i gatshëm që të pres dhe të shoh. I do know that the status e di se ky status quo po i mban të dy vendet prapa. Dhe të dy vendet kanë aspirata të bashkohen bashkimit evropian. Dhe përparimi në marrëdhëniet bilaterale do të jetë faktor kyç në këtë proces përderisa ai vazhdon. Po nuk i mbështesni natyrisht idetë e ndarjeve të territoreve kur flasim për Kosovën në raport me Serbi dhe Shqipëri, apo jo? Deklarata tila keni parë, me siguri, në për ka patur gjithandej, në për mediumet e ndryshme, në për qëndrimet politikanëve, qoftë njërës, qoftë tjetërës palë. Shtetet e Bashkuara e kanë njohur Kosovën në 2008 në kufit e tashëm në të cilët janë edhe në flamurin e Kosovës, të cilën nuk e keni këtu në studio. Edhe jam e sigur që e keni në për të tjerat, por kjo është edhe ashtu si që njohim Kosovën sot. Nuk dëshiroj që të përpiqem ta mbys diskutimin para sa të filloj, ai prandaj nuk do të komentoj për as një propozim specifik në këtë qast. Jam i lumtur nëse politikanët nga të dy vendet mund të fillojnë të flasin për zgjidhjet e mundshme. Por, Shtetet e Bashkuara e njohin Kosovën në bazë të kufive që ekzistojnë sot dhe që kanë ekzistuar prej 2008-s, që janë në planin ahtisarit dhe ne respektojmë edhe planin ahtisarit. Si pyetje e fundit ambasador për
ta nxjerrë sipërfaqe shqetësimin edhe qytetarëve sot në rrjetet sociale që na kanë përcjellur neve në paralajmërimin që kemi bërë për këtë intervistë duke e parë përse i duke kthyer aktualitetit politik në vend, a janë zgjedhjet e reja si solucion i mundshëm i një blokade politike kur palët po quhet kështu mund të jenë me numra të barabartë. Dim se shumë në fakt pak kohë ka mbetur para zgjedhjeve lokale, por a janë zgjedhjet e reja zgjidhje për një situatë politike në vend, cilë është qëndrimi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për sa i takon kësaj çështje. I would be concerned do të shqetësohesha që zgjedhjet tjera do ta vënin Kosovën edhe më prapa. Do ta çonin edhe më mrapa. Without a constituted assembly, without a government, kuvend të konstituuar edhe qeveri të formuar, kush do të merret me reformën e sundimit të ligjit, me reformën e sistemit të arsimit dhe të krijojë një ekonomi të tillë e cila do të prodhojë më shumë vende pune për kosovarët. Këto janë çështje të cilat janë vesh duke pritur. Prandaj e di se ka parti të ndryshme politike dhe kanë mendime të ndryshme për të gjitha këto çështje politike të cilat i ngrita, por të gjitha besoj që pajtohen se më mirë është që të ketë përparim sa vend qëndrim dhe që Kosova nuk ka kohë për të pritur, duhet që të ketë qeveris, institucionet që qeverisin dhe do të shpresoja që të gjithë politikanët të sjell të marrin një farë lloj marrëveshje që ti konstituojnë këto institucione për të punuar për çështjet që janë të rëndësishme për qytetarët kosovar. Ambasador Greg Dellowi, faleminderit shumë që ishe sot në Info Magazin. Faleminderit shumë që ju përgjigjet pyetjeve të mia lidhur me situatën politike dhe jo vetëm këtu në Kosovë. Kjo studio është hapur për juve vazhdimisht. Thank you very much for having faleminderit shumë që më keni faleminderit. Ftuar. Kushtrim faleminderit. Faleminderit ju që qëndruat me neve. Mirëmbrëmje.